delle gentili che passeranno. Oh, vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 e le gentili che passeranno mi diranno che bel fior. Jako tam je trn. Ma pan si vymazal. Jo, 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 delivo. Ale delivo pro mnoho. Ano. Če? Če je šon pro mnoho, mi ne? O, ma pan já ty jen vymazci. Jo, ještě pro mnoho, ty mi ne, vaš. Če počal mnoči. Jo? Mě zpráce, po? Ty pro mnoho je tam ještě by, ne? Ale když ta pro pora, a s nimi. Ama ngëm, a të provojnë që shto më mirë. Që ti marim edhe ti përzim letrat, edhe të provojnë një trik me ty. Që po duhe me bo që tash është me bo një trik me letra, me krejt dorën ju. Ti ju me dorën, dhe që tash e bënët me, ja, me gisht aty e triku e rendite. Që? A më nëshme marë një letër? Pa. Që me në një orën cëllën dhe. Ke këqyre ma i merë dhe kalzeja krejt, mu më s'ma kalzeja. Apo kuptona me të folën e sa me pasurësimi të rovitës? Po, po, me s'ka një një. Që e të marë shtë dhe të shtiri ka kamecin. Edhe që e vile të kaldoj që nuk është dika e para, normal, asë dika e fundit. Apo? Po krej që anë nëllë është ku i kërsa të gishta. Si ti kërsa të gishta? Eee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 
Lorena. Lena, mënësh me tonë stop dikën? Stop. Ok, dhe kjo mërë, po? Që bërë gjenë kjo dhejta, që nëse në momen edhe shumë është... Gjana, jësh, ose që shdo që i thuni. Po. Ok, mënësh me që i dojnë në shtë? Edhe tjetën për mini. Ok, të mojnë edhe njerë mërë. Ju i këni mojtë sigurët. Ti të reshe, ti josh në Gjanare. Po. Që nëse në momen edhe imaginore. A një ka ishini, a pëshe? Jo. Që vësë pëshini që gujen? Dhe njerë të bëjt pitin, a pëshe? Po. Që ka ki pit? E janë grënë alë vendet. Nga, a më nëshme e qenë dojnë? Po. A të që kjo, vëm? I ka ndrupin fillim. Ja, i ka ndrupin fillim. Ti shot, si mund të? Ja, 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 nuk i ba, a din shrubo, që ta ka vdhej qëtash me po, a din shrubo, veç që a u borë, veç këtu në shpej. Adolf, këtë që ti pindruvë? E këtë një unë në qëtë. A ma që pe brovele njëtë funde? A janë këto letra për ma qëtë? A shok që ja, me me dikë. A bello ma letra e në qëtë. Ajde këtë që nga bërë e zata. A di shka, mëna me marrë dhe me kjek, po mëna dhe me gjujt pra. Po ti dush me për cilë të mikon, për cilë. Për cilë. Apo dhe me bërë dhe ma mirë. A di mësa u bërë që ajo? U bërë që ajo për shkak se që shë jetë një u nazën, a jetë një që shtë prej dore. O në nuk e bëja shtë, nuk e djarë i për mesin. Ja? Ok, shpejt do se nuk ata. A përdo me qunë ndorë të dhe? Hajde. Që shre qaj ndorë të dhe? Hajde, që? Go. Ama... Nus ma prej dhe unë? Pa prej? Ok, që. Cëllin gjesht për gjisha? Që që kje? Ok, se ta... Dhe cë vëshqisat. Që? Marë me le zhdukën. Këna, këna pashtë një brava, asë përgjës dole. Ale kënaj të më koni që ka, po? Duhë të më koni u masë që të gacjanë. Nëse marë që të një unazë imaginore, edhe e gjuj, qërë të kramave të që tash? Ma zë zajva. Applaus, applaus. Back at it again with the white bag. Çamanë çto. Jena çto në alsat me Amirin,
me Ronin edhe me Fatonin të editu non stopin për video. Hajde bëna një trik, qire unaza ngisht tregus, apo? Edhe del ngisht mal. Questo è il fiore del partigiano. Vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore. Bravo! Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Amir! Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Kur e din veç këtë fjallë? Veçit refreneri. GG. Questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Like, subscribe, the video is going to come.